Balerina aksidentohet rënd gjatë kërcimit. Partnerja e Max Evans në Dancing on Ice, Ale Izikuero, është dërguar në spital pasi u rrëzua nga krahët e tij gjatë provave në kërcim. Kampionja meksikane e patinazhit shihet duke kapur kokën e saj në ankth dhe ushtrim me shpinë pas rënjes nga krahët e Max. Mjekët thanë se 30 vjeçaria ka nevojë të pushojë, duke lënë në dyshim nëse çifti do të performojë në shfaqjen live të dielën. Ylli skocez Max u trem shumë nga ajo çfarë ndodhi partneres së tij. Ai dhe ndihmësit i tij nxituan ta ndihmonin balerinën, e cila dukej se kishte shumë dhimbje.